Francesca Murati është nga konkurentet më të përfolura të këtij edicioni të tretë të Big Brother, teksa debatet e saj janë shumë të komentuara nga publiku. Edhe pse Francesca nuk ka treguar shumë gjëra nga jeta e saj personale, fansat kanë kapur një detaj shumë interesant për ishmisin Central London 2023. Veshjet e saj kushtojnë saçimet e kokës dhe janë të gjitha markat dhe çmimet të kripura. Një gjaketë e Francescës kushton mbi 4.500 euro, ndërsa një fustani i saj kalon 1.200 euro me ulje. Po ashtu një paltaka janë 930 euro. Vetëm në tre prime, Missi ka shpenzuar plot 13.620 euro për veshjet e saj.